Plenumi i studentor bllokoi hyrjen për në rektoratin e Universitetit Shën Kirili dhe Metodi. Ata kërkojnë ndërprerjen e punimeve për ndërtimin e dy fakulteteve të reja në kuadër të UŠKM-s, Fakultetit të Sportit dhe Shkencave të Informatikës. Sipas tyre, projektet për ndërtimin e dy fakulteteve ekzistojnë që nga koha e presidentit të ndjerë Boris Trajkovski. Kërkojmë të thirrë seancë të rregullt, publike dhe transparente të senatit të UŠKM-s, në të cilën do të marrin pjesë numri studentëve sipas ligjit për arsim të lartë dhe statusit të UŠKM-s. Për shkak se parlamenti studentor nuk është trup legjitim dhe legal, kërkojmë që ato vende të mbushen nga delegatët tanë. Dyshimi më i madh është në atë se Fakulteti i Kulturës Fizike para ca viteve ka marrë dritë jeshile për ndërtimin e hapësirave të tij në Vodna. Ndërtimet kishin filluar, por me kalimin e kohës janë ndërprer për qëllime personale, pra interesa personale. Tregimi i njëjtë është edhe me Fakultetin e Shkencave të Informatikës dhe Shkencave Kompjuterike, i njëjti që në kohën e ish presidentit Boris Trajkovski kishte filluar të ndërtohej dhe është ndërprer. Rektori Velimir Cojkovski ishte i pakapshëm për të komentuar kërkesat e studentëve. Nga kabineti i tij njoftuan se ndodhet në vizitë jashtë shtetit. Ndërkohë, derisa dekani i Fakultetit të Kulturës Fizike Vujica Zhivković po mbante konferencë për shtyp, studentët e plenumit studentor ndërhyjnë në prohoritje autonomi. Kjo ka pasuar prezencën e forcave të policisë në kampusin e universitetit. Aktin e tillë profesori universitar Svetomir Shkariq e quan primitiv. Nëse ka qenë mundur që në kohën e ish Jugosllavisë autonomia të respektohet, mundet edhe sot dhe nëse nuk respektohet, duket qartë se ne çfarë jemi dhe ku ndodhemi. Reagimi i plenumit studentor vjen pas vendimit për ndërtimin e dy fakulteteve në kampusin e UŠKM-s, Fakultetin e Kulturës Fizike dhe atë të Shkencave të Informatikës dhe Shkencave Kompjuterike. Megjithatë nuk dihet cila është kompania e cila kryen punimet. Në llamarina që rrethojnë vendin e punës nuk është vendosur tabela e cila njofton për investitorin dhe kompaninë që kryen punimet. Kjo mbas e tenderi për ndërtimin e dy fakulteteve kishte përplasur dy partit nga bloku Macedonas. VMRO Popullore muaj më parë akuzoi Ministrinë e Arsimit, VMRO DPMNE-n dhe Kryeministrin e IKE Nikola Gruevski, se tenderin për ndërtimin e dy fakulteteve ja kishte dhënë biznesmeni të afërt me të Orce Kamçev, ndërsa kompaninë Lupqo Georgievskit e kishte larguar nga loja në mënyrë të paligjshme. Vetë Georgievski ishte ankuar se ai ishte eliminuar në mënyrë të paligjshme dhe se kishte ofertë më të ulët, ndërkohë që Komisioni për Ankesa për Furnizime Publike mbeti me qendrimin e ministrisë se ka pasur lëshimin e ofertë. Ndërtesa të stilit barok do të ngriten në parkingun dhe gjelbrimin e Universitetit të Shkupit.